Plakja është një proces natural të cilin njeriu nuk e eviton dot. Megjithatë, njeriu dhe zgjedhjet e tij mund të ndikojnë në mënyrën e plakjes. Ushqyerja e keqe, duampirja, ekspozimi në diell dhe aktiviteti fizik luajnë një rol të fortë në jetëgjatësinë e njerëzit, shkëlqimin e fytyrës së tij, plakjen e shëndetshme dhe funksionet e trurit. Janë pikërisht zgjedhjet që bëjmë çdo ditë që mund të çojnë në degradimin e trurit. Sipas studimeve, konfirmohet se të qenit mbi peshë ose obez mund ta plak trurin me të paktën 10 vjet. Ndaj nëse dëshironi të jetoni gjatë e të plakeni shëndetshëm, keni kujdes nga këto gabime që mund të jeni duke bërë aktualisht. Studimet kanë zbuluar një lidhje të fortë mes ngrënjes së mishit dhe vdekjes së parakohshme. Ndërkohë njerëzit që hanë më shumë fruta dhe perime janë 15% më pak gjasa të vdesin parakohe. Njerëzit që hanë mish janë më pak të prirur të hanë fruta dhe perime. Rrjedhimisht ata marrin më pak antioksidantë dhe ushqyes të vlefshëm. Të qëndruarit ulur për disa orë është shumë e rrezikshme. Të ulurit për të paktën 8 orë në ditë rrit rrezikun e vdekjes së parakohshme me 60%. Ecja me një shpejtësi mesatare për të paktën 1 orë ul rrezikun e vdekjes së parakohshme me 40%. Pijet e gazuara dhe ëmbëlsirat shkaktojnë proteina të rëndësishme që janë përgjegjëse për paraqitjen rinore të lëkurës. Sheqernat nxisin inflamacionin që është vatra e shumë sëmundjeve të rrezikshme. Çaji jeshil është i dobishëm në shkrirjen e yndyrnave të akumuluara dhe në përmirësimin e funksionit të mëlçisë. Pirja e rregullt të këtij çaji ndihmon në shmangjen e vdekjes së parakohshme, ishemisë dhe sklerozës. Gjumi është një përbërës kritik i të gjithë rimëkëmbjes së organizmit. Mungesa e tij shkakton mbipesh, depresion, diabet të tipi 2, tension të lartë të gjakut dhe sëmundje të zemrës. Peshqit janë ushqimi domosdoshëm për jetëgjatësinë. Ato janë të pasur me acide yndyrore omega 3 që luftojnë inflamacionin dhe mbrojnë trurin. Gabimi mos të ngrënit peshk rregullisht 2 herë në javë ju kushton disa vite jetë.